Ahmeti Sufi, në kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, është i ftuar sonde në kontakt, me të cilin do të flasim për arrestimin e deputetës së AK-s Donika Kadaj-Bujupi, si dhe për protestat e paralajmëruar nga opozita. Përshëndetje, zotëri Sufi. Përshëndetje. Dje, policia Kosovës ka arrestuar deputetën e AK-s Donika Kadaj-Bujupi. Si e vlerësoni këtë arrestim dhe njësisht edhe paraburgimin e saj prej një muaj? Ne konsiderojmë me motive politike, për arsye se arrestimi i deputetës zonjës Donika Kadaj-Bujupi ka ndodhë një ditë për para se të arrestoj, kur është dhënë urdhri nga kryeministri Mustafa që të arrestohen të gjithë ata të cilët kanë penguar mbajtjen e seancës plenare. Ku e ka dhënë këtë mesazh kryeministri? Ditën në të cilën është dashur të mbahet seanca. Publikisht, Zoti Mustafa ka dalë me thirrjen që të arrestohen deputetët. Dhe ky është treguesi më i mirë se këtu kemi të bëjmë me një pushtet policor i cili ka shpërdor policinë e Kosovës duke e ndërsyer ndaj opozitës për shkak se mendon ndryshe dhe njëkohësisht duke u munduar që të tram qytetarët nga kërkesat e tyre legjitime që qeveria të tërhiqet nga dy marrëveshjet të cilat e dëmtojnë interesin qytetar të Kosovës dhe e falin territorin e Kosovës. Prandaj ne konsiderojmë se 16 vite pas luftës dikush të fal territor dhe të kthej Serbinë me autoritet institucional në Kosovë nuk është e lejushme dhe nuk do të lejojmë të kaloj me asnjë çmim. Po. Dje pati protesta të dhunshme gjithandaj rrugëve të Prishtinës. Pse sot nuk ka protesta? Dje ka pasur protesta të cilat kanë qenë të nxitura nga rasti i burgosjes së zonjës deputete Donika Kadaj-Bujupi, po ashtu për shkak të demolimit të banesës së zotit Albin Kurti dhe po ashtu zonjës Albulena Haxhiu, me cilën mënyrë kanë treguar vandalizëm, sepse kanë thyer banesat e tyre, kanë bërë demolime të tilla që skenat të tilla i kemi parë edhe më herët. Policia tha se Donika është treguar shumë bashkëpunuese. Është treguar bashkëpunuese për shkak se është arrestuar nga policia padrejtësisht dhe ajo normalisht e din përgjegjësinë e vet si deputete, por mund të them se ky arrestim ka qenë i padrejtë për shkak se deputeti i Republikës së Kosovës në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës me dy nene ka imunitet dhe mbrohet për veprimet që i bën brenda Parlamentit të Kosovës. Prokuroria thotë se ato janë bërë jashtë seancës. Nuk janë bërë jashtë ndërtesës së Parlamentit të Kosovës, janë në vendin e punës ku është deputeti. Por jo në sallën ku duhet të zon imunitet. Prandaj gjithkund ku është hapësirë e punës së deputetit ka imunitet. Edhe në rast që bëhet ndonjë vepër, nuk është në rast që bëhet nuk është vepër penale sepse pengimi i mbajtjes së seancës nuk është atak fizik. Paraburgimi i saj erdhi për shkak se ato thuhet që është një vepër penale. Ktu është gabimi sepse ata gasin lotcjellës, të cilin çdo ditë po jaqesin qytetarëve të nxitur nga një pushtet policor, po ja vçesin qytetarëve dhe s'po e konsiderojmë helm kimik ose gaz i cili dëmton shëndetin e qytetarëve. Konse gazi po hedhën në hapësirë publike. Pavarësisht nga kjo, deputetët të cilët po e mbrojnë një kauzë shumë të madhe për Kosovën, nuk mund të atakohen në formën e tillë. Për shkak se kemi të bëjmë me dy marrëveshje, që jo që e helmojnë sotmën e Kosovës, po e helmojnë atë nesërmën e brezave që vinë. Dhe ne nuk lejojmë, për shkak se kemi obligim nga ata që kanë fliju për këtë vend, të mos e falim asë një milimetr të tokës Kosovës, sepse kemi shumë toka tonat që kanë metë jashtrojeve të Kosovës edhe të Shqipnis, e dihet që shenë da ato, dhe edhe këtë copë Kosovë që është dikush po dënë të ndaj, plus po dënë të rikthej një regjim, një pushtet dhe një armik i cili edhe më tutje nuk po heqë dorë nga ajo që është interes për te që ta marë Kosovën. Pra ndaj, ndërhyrja në 30% të teritorit të Kosovës
me formimin e zajednicës, është me paralizu Kosovën për të mos e lënë që të mundë të funksionojë ashtu si duhet. E keni pa dje ka qenë dëshmia e gjallë, se ndaj qytetarëve në mes të Prishtinës hidhet gaz lotësjellës, hidhen kush e nxiti dhunën? Gur. Kush e nxiti dhunën? Hidhen policët mbi qytetarët e Kosovës, sepse janë të nxitur nga qeveria. Ndërsa ministri i qeverisë së Kosovës nuk mund ta vizitojë doganën në territorin e vet. Nga 5-6 serb, hiç më shumë, detyrohet të kthehet prapa. Pse ndaj qytetarëve shumicë në Kosovë në vazhdimsi përdorën gjitha mjetet për të smrapsur, ndërsa në të njëjtën kohë në një territor ku dikush nga Beogradi don ta uzurpoj, nuk kanë guxim me i bë veprimet e njëjta dhe këtu shihet se këta janë të verbruar pas pushtetit dhe jo pas interesave nacionale të vendit. Prandaj dhunën gjithmonë edhe çdo herë e ka në dorë pushteti për shkak se ka aparatin policor dhe në këtë rast neve na vjen shumë keq që janë të detyruar djemë dhe vajzat e Kosovës të hynë në shërbim të tillë pa vullnetin e tyre, por të detyruar nga pushteti i cili është kriminal për neve, është i shantazhuar, është po ashtu me shumë dosje dhe i cili është tani i kapur në mënyrë që të bëj veprimet të cilat po i bën dhe kjo po shihet edhe me rastin e arrestimit të deputetëve, të cilët në fakt kanë mbrojtur një qëndrim të tyre, ndërsa pushteti po don që ti anatemoj qoftë opozitën, qoftë shoqërinë civile, qoftë gjithë ata që s'mendojnë sikur pushteti. Zotëri Jusufi, sot ministri Hashim Thaçi, ministri i punëve të jashtme, tha se opozita ka vendosur që të pushojë për të blerë kohë që të gjejë njerëz të tjerë të dhunshëm, kudo që mundet sepse radhët e tyre po rradhohen. Si e komentoni këtë deklaratë të zotërit Thaçi? I dhunshëm është pushteti i cili po e ndon Kosovën, i cili po e shet ose po e fal tokën e Kosovës, dhe nuk janë të dhunshëm qytetarët që po don ta mbrojnë nga kjo që po i bëhet Kosovës. Prandaj, edhe të kaluara neve na kanë thënë se po e prishni, po e shkatroni, po e ndani, e tjera formula në ish Jugoslavi, po ne kemi pas kauzën tonë, qëllimin tonë, lirinë e Kosovës, sovranitetin dhe integritetin e vendit, dhe absolutisht nuk smbrapsemi nga kjo që është themel i ngritur lirinë e Kosovës edhe në pavarësinë e saj. Prandaj, formulat e tilla janë të dëmshme për qytetarët, për vendin, por normalisht këta dy njerëz kanë interesa të tyre personale ose klanore, sepse janë bërë një oligarki në pushtet që përdojnë me çdo kusht me sundim me mbajt pushtetin. E keni pa që në vazhdimësi e përmendin fjallin pushtet edhe kriminel. Do me thonë, këta pikrisht atë që e kanë vepër të përditshme të vetën, ndaj popullit Kosovës, ndaj territorit Kosovës, ndaj buxhetit Kosovës, në vazhdimësi do në të anveshin tjerve, sepse e ndjenë më shumëti nevojnë për ta pas edhe pushtetin, edhe shtetin në dorë, edhe aparatin policor për ta përdorë në formën e tillë, edhe gjitha instrumentet i kanë bërë të përvetësuara nga pushteti, të gjitha agjencitë, gjitha ministritë, gjitha janë në të kapura dhe asnjë s'po mundet të veprojë si i pavarur. Sot edhe vendet e Kuintit e dënuan dhunën e vazhdueshme, si thonë ata, për arritjen e qëllimeve politike. Qëllimi i parë është qëllimi nacional. Ne e kemi theksuar letërhiqen nga këto dy marrëveshje, le të vazhdojmë pushtetin. Domethënë, qëllimi është krejt i qartë. Dhe kjo duhet ditë, nuk e kemi krejt interes që vetëm të luftojmë për pushtet. Në fund-fundit partitë politike e formuarën për të marrë pushtetin. Mirë, por në këtë rast, ne kemi të bëjmë me dy marrëveshje që po e dëmtojnë të sotme dhe të ardhmen e Kosovës. Dhe ne tërhiqen nga këto dy marrëveshje, le të vazhdojnë, le të qeverisin. Mirë, por derisa këta po thonë nuk duam tërhiqemi, po duam të shkojmë bisedime edhe matutje me ata që dje pamundësuan inkuadrimin e Kosovës në UNESCO, ma dje përdorën formula fashiste, duke na quajtur edhe ISIS e tjera, këta po tregojnë gatishmëri dhe vullnet derisa
kanë filluar dhe ndërkombëtarët një pjesë e tyre të thonë që duhet rishqyrtohen marrëveshjet sepse ka reagim të madh qytetar, por ka edhe reagim edhe nga çarqe të ndryshme të cilat e ja duan të mirën Kosovës. Marrëveshja për demarkacionin ende është në proces dhe nuk ka përfunduar. Ndërsa ajo për bashkësinë e komunave serbe tani është në gjykatën kushtetuese. Po këta po thonë nuk tërhiqemi. Ne thonë këta tërhiqemi. Nga marrëveshja. Ka nga deputetet e opozitës që thonë nëse kushtetuesja vendos që po shkelet sovraniteti, po shkelet kushtetuta e Kosovës, atëherë mund të rishikohet marrëveshja për bashkësinë e komunave me shumicë. Shikoni, ne nuk duam ta lëm në si thuhet në lotari këtë punë, sepse na e kemi pa me gjykatën speciale që ka ndodhë. Ne nuk jemi aq naiv sa të mashtrohemi e ta kuptojmë çfarë hile janë ka bëjnë këta. Në gjykatën speciale, kur ishte rasti i votimit, deputetët shprehën vullnetin e tyre, votuan kundër. Me mesazh, me shantazh, me kërcënim, me blerje të votës, bën që deputetët e njëjtë ta ndryshojnë votën. Dhe këto marifete nuk mund na i shesin më neve. Le të tërhiqen. Gjykatën speciale, mbrëm patëm një deklaratë të një ambasadori në Kosovë, e cila thotë që këto skena dhune po vinë për shkak të gjykatës speciale dhe nuk është qëllimi i interesit nacional. Shiko, ne flasim bazë dokumenteve. Leti marrin, leti lexojnë dokumentet. Leta shojnë se ato dokumente bien në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjet në fuqi, sepse ne i kemi lexuar, i kemi përpunuar dhe i kemi deklaruar pikat në të cilat dëmtohet kushtetuta e Republikës Kosovës dhe e bën jo funksional shtetin e Kosovës. Njëkohësisht, le ta lexojnë marrëveshjen mbi demarkacionin, le t'i shohin hartat, të cilat i kanë ofruar ekspertët më eminent e pozitës. Po, natyrisht, le të shikojnë të dy palët dhe le dalë e vërteta. Por këta po thonë, ne nuk tërhiqemi, e janë në kuvend, ne ja vmajmë një ligjërat, një fjalim, edhe me kaq përfundon misioni. Ne nuk jemi të interesuar të lejojmë që dikush ti kamufloj këto marrëveshje, ose ti kontrabandojnë për mes kuvendit dhe nesër tonë po kuvendi ka votu. Ne nuk duham të lejojnë formën e tilë, sepse e kemi pa me gjykatën speciale dhe me shumë ligje tjera që kanë qenë edhe më herët, ju e dini që si është ndruar vota në parlamentin e Kosovës me presion. Pra ndaj, edhe deklaratat e ndryshme, se ne s'kemi të bëjmë asgjë me gjykatën speciale, kur dojle të funksionoj gjykata speciale, ne jemi shumë të hapër që t'i përgjigjemi në çfarë do varianti kësaj gjykate se s'kemi të bëjmë ato fare. Po ata që kanë bënë me gjykatën speciale, zënë një presion të tillë, ata që i kanë nga 70 dosje në prokurori, ata normalisht që kanë obligime tash edhe janë zënë ngushtë, për ta shpërtu lëkurën e tyre, janë detyruar të bëjnë kompromise të cilat po e shohim se po e dëmtojmë Kosovën. Ne kemi pa edhe më herët një hezitim të opinionit, edhe të brendshëm edhe të jashtëm. Tash ka filluar të ndryshojë opinioni, sepse kemi qitë argumentet, i kemi ofruar faktet, dhe para këture fakteve, ata s'po gjenë tjetër argument, përveç se thonë dhunë, ku gjë tjetër, ndërsa ata po e shkaktojnë dhunën, sepse po burgosin deputet pa asë një të drejt. Sot në AK u zhvillua një takim mes krerëve të partive opozitare. Në tërgoni qëfar vendimi është në tjerë nga këtë takim? Po, është zhvilluar takimin mes subjekteve politike të cilat janë opozitare dhe shumë të bashkuara, më të bashkuara se kur, dhe kemi marrë vendim që më 28 nëntor të organizojmë një manifestim në cilin do të marrin pjesë qytetarët nga gjitha viset e Kosovës dhe do të jetë një manifestim politik në shenjë të përcaktimit edhe të më të tjeshëm për mbrojtjen e kauzës tonë që këto dy marrëveshje të anulohen, njëkohësisht është edhe një fest kombëtare e jona me cilën duam të tregojmë se nuk falim tokë dhe nuk lejojmë që shteti i Kosovës të dëmtohet matutje duke e fut Serbinë brenda Kosovës. Ju thoni se deri me 28 nëntor nuk do të ketë asnjë veprim tjetër të opozitës në rrugë? Do të mund të ketë veprime sporadike të cilat janë të angazhuara nga vullnetarët e partive politike, gjë që ne kemi theksuar se nuk do të ndalemi në këtë rrugë, por ne kryesisht simbolike, si që kanë qenë edhe më herët, ndoshta edhe më ndryshe, normalisht ne jemi partitë të cilat në vazhdimësi kemi kreativitet brenda veprimeve tona, po këtë do të jenë në vullnetin e antarësisë dhe të aktivistëve tonë.
Ndërsa për 28-in do të organizohemi që gjithë qytetarët të jenë në sheshin Zahir Bajazitin në mënyrë që edhe ta festojmë atë ditë, por edhe të çojmë mesazhin e qartë se nuk tërhiqemi nga qëndrimet tona. Mbrëm patëm edhe një lajm që nisma për Kosovën është tërhjekur nga protestat. Është ndarë në dysh, dikush i përkra veprimet e dhunshme, dikush nuk i përkra. Nuk kemë nevojë ne të bëhemi avokatyre sepse ata kanë dalë vetë, janë deklaruar dhe kanë thënë që jemi më të bashkuar se kurrë, edhe sot ishin përfaqësuesit e nismave dhe me kryetarin e partisë Fatmi Limaj. Kështu që jemi të dakorduar, dje që nuk kanë qenë takim normalisht për shkak të shpërndarjes në protest, nuk kanë qenë sepse secili në drejtimin që ka marrë. A jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e protestuesve? Absolutisht, jemi të kënaqur sepse në një protest spontane që ka qenë e djeshmja, sepse dje ka qenë ekskluzivisht me rastin e... Policia ta që ishin 150 protestues. Po, policia është mirë të mos numëroj protestues, po ta kryjë detyrën e vetë në bazë të ligjit dhe në bazë të interesit të atyre qytetarve, duke i mbrojtur madje protestues të mos bëhen vegël e pushtetit, dhe të mos i shërbejnë këti pushteti që në fakt po e dëmton edhe imazhin e policisë Kosovës, dhe ne dim që aty ka shumë nga ata të cilët nuk pajtohen me këto marrëveshje që i ka nënshkruar qeveria Kosovës, por ata janë qytetarë cilët marrin pagë dhe janë të detyruar me kërcënim se e humbin vendin e punës nëse nuk i zbatojnë urdhat politikë që nga kryeministri i cili vërtet edhe një urdhër politik për arrestimin e deputetëve. Dhe mund të themi që para se të numërojnë protestues, më mirë është të mos ndërmarrin veprime dhunshme ndaj protestuesve sepse konsiderojmë se dëmtimi i qytetarëve është dëmtim i drejtpërdrejt interesave të Kosovës. Në të protestuesit dje policia ka gjetur edhe koktej Molotovi, ndoshta i keni parë edhe incizimet. Nëse shkatrohen institucionet, nëse digjen institucionet, kush e merr përgjegjësinë për këtë? Shikoj, ky pushtet është në gjendje të montojë gjithçka, ju e keni pa që kanë montuar edhe bombë te gjykata kushtetuese. Gjitha veprimet të cilat don të jam shtesin opozitës, nuk do t'ju kalojnë shteti. Nuk do t'ju kalojnë shpifjet e tilla sepse ne jemi mësuar me shpifjet e tilla. Ne jemi mësuar që ata ta gënjejnë opinionin edhe me dy marrëveshjet, të cilat edhe vet përfaqësues të tyre politik në partitë e tyre e dinë që janë të dëmshme. E kanë pranuar, madje kemi edhe deputet në radhët e tyre që i kanë kundërshtuar këto dy marrëveshje publikisht dhe njëtën kohë ta dalin i mbrojnë. Dhe donë përsëri neve të na bindin sikur dikur që thoshin nuk po humb kurrë Kosova, nuk po bëhet asgjë ndaj të Kosovës, sepse këta donë përmes kësaj forme ta bindin në opinionin se opozita është sherri. E ne po ju themi që qeveria dhe ky pushtet i kapur nga njerëz të cilët janë të shantazhuar, po e bëjnë krejt këtë dëm në kurrë të qytetarëve të Kosovës dhe të territorit të Kosovës. Zotri Sufi, ne të falenderojmë shumë për këtë intervistë. Mirëmëngjeshi, faleminderit. E juve të nderuar shikues, ju ftoj të qëndroni ende me emisionin Kontakt. Rikthehemi pas pak.